Erdi nga Anglia me 15.000 pound, ndalohet 26 vjeçari në Rinas. Një 26 vjeçar shqiptar është ndaluar nga policia pasi ka zbritur në aeroportin e Rinasit me 15.000 pound. Ereja nuk ka deklaruar se nga i ka marrë këto të ardhurat, ndërkohë që policia i ka sekuestruar, ndërsa shtetasja me inicialet S, e lindur në Kosovë, është në komisariat ku edhe po gjykohet për veprën penale, mos deklarimin kufi të hollave dhe sendeve me vlerë, njoftimi policisë. Evidentohet dhe goditet një rast i mos deklarimi të hollave. Sekuestrohen 15.000 pound, procedohet penalisht 26 vjeçaria që nuk i deklaroi. Shërbimet e policisë kufitare Rinas në vijim të kontrolleve të shtuara për evidentimin dhe goditjen e palishmërive kanë kaluar për kontroll të detajuar bagazhet e shtetases S që kishte udhëtuar nga Anglia në drejtim të Shqipërisë. Gjatë kontrollit të valixhes së kësaj shtetaseje janë gjetur 15.000 pound, të cilat ajo nuk i kishte deklaruar sipas përcaktimeve ligjore. Në vijim të veprimeve u sekuestrua shuma e parave dhe u referuan materialet në prokurori në ngarkim të shtetases S 26 vjeç, lindur në Kosovë dhe banuese në Austri, për veprën penale mos deklarimi në kufi të hollave dhe i sendeve me vlerë.